Kryetari Partisë Demokratike, Sali Berisha, ka ironizuar lidhjet me zhvillimet e fundit nga gjyqësori që liroi nga qelia Sajmir Tahirin dhe arrestoi sekretaren e Ministrisë së Shëndetësisë Joana Duro. Kjo e fundit, si pas pak, ka marrë 3.3 milion lek të vjetra rrushfet për të favorizuar një kompani, në një tender ku fituesi mori rreth 6 milion lek të vjetra. Kryeskapisti liron Sajën pas ultimatumit, prangos Joanën në vënd të Ogertës. Kësaj thonë reforme sukseshme apo Soros reform, shkruan Berisha në një postim në Facebook. Një dit më par, Berisha tha se lirimi i Sajmir Tahirit u bë me bekimin e kryeministrit Edi Rama.